Tani është koha për pjesën qendrore të magazinës, teme së cilës sonte është vendimi i gjykatës apelit që ta kthejë në rigjykim çështjen ndaj të akuzuarve Dardan Krivaça dhe Arber Seidiu, lidhur me akuzat për vrasjen e Marigona Osmani, duke anuluar kështu vendimin e gjykatës themelore të Ferizajt, e cila Krivaçën e kishte dënuar me burgim të përjetshëm e Seidiun me 15 vjet burgim. Siç paralajmëruam në hyrjet e magazinës, do të flasim në një lidhje të drejtë për drejtë me babain e sëndierës Marigona Osmani, Muhabi Osmani, me avokatin e familjes Osmani Gazmendri Xhepi dhe me avokaten Arbnora Shefkiu, e cila mbron të akuzuarin Arber Seidiu që akuzohet për vrasjet e rënë në bashkëryerje. Do të lidhemi fillimisht me zotrin Muhabi Osmani, që është babai i sëndierës Marigona Osmani, për të marrë opinionin e tij lidhur me vendimin e sotëm të apelit. Mirëmbrëma zotri Osmani dhe faleminderit shumë për kohën tuaj. Mirëmbrëma. Si e pritet lajmin për vendimin e gjykatës së apelit që të kthejë në rigjykim rastin e vrasjes së vajzës suaj? Po, këtë fare vendimi është një vendim më skandalos që mund të ndodhë në Kosovë, duke ditë që ka qenë një ndërvrasje më mizore që ka ndodhë pas luftës në Kosovë. A keni pritur në fakt që të viderit e ky vendim, pasi që do të shkojnë në gjykatën e apelit i ankimuar është ditur, por a keni pritur që do të jetë një vendim i tillë? Ka të reaguar advokati në Gazmend Recepi, unë nuk kom besu fare që do të kthehet edhe një rigjykim çështja e Marigona Osmanit. Këtu, kjo drejtësi për mua është një drejtësi katastrofale që nuk mund me ndohë kërkun, veç mund me ndohë në Kosovë. Kjo është jashtëzakonisht merë që mund me ndohë kjo veç në Kosovë, dhe dhe në drejtësi në Kosovë. Kur gjykata themelore e Ferizajt të premte në 4 gushtit të vitit të kaluar dha vendimin për dënimin me burg të përjetëshëm për të akuzuarin Dardan Krivaça dhe zotrin në fakt të akuzuarin tjetër Arber Seidiu, ju e mirëpritët atë vendim duke besuar në drejtësi. Çfarë mendoni se ka ndikuar në marrjen e këtij vendimi nga gjykata e apelit? Po drejtë më tregu në pikë shpore, janë të në apruneve në sito që na vetë një marrë disa, me marrë vetë ligjën dorë, e qila nuk e kina preferuar, po me këtë rast, me këtë akgjikim që dojnë me bëdhe njëherë, shumë për në rridhën dëshime që edhe advokatët të akuzuve janë sekqerat të njohë, që dhe mësë Amni Ibrahimi, është një ndër sekqerë më të njohë në Kosovë, i qilë është i lidhër me shumë gjyrtarë dhe prokurorë në Kosovë. Pra, ju dyshoni që ka pasur ndikime direkte nga mbrojtja të akuzuarve tek gjykata, ka pasur ndikim dhe fuqi kaq të madhe që të vijë deri te ky vendim? Unë kam dyshime të mëdha, shumë kam dyshime të mëdha për arsye se gjykata ka prova të mjaftueshme, ka prova të mjaftueshme të cilët i involvojnë të dy të akuzuar të cilët janë direkt në vrasjen e vajzësime. Në kënd keni dyshime pos avokatit që e përmendet? Në kënd tjetër dyshoni? Pardon? Në kënd keni dyshime, në kënd tjetër keni dyshime pos avokatit Ibrahimi që e përmendet? Nuk po mujë me kuptu në si mërët edhe një herë. Në si mërët edhe një herë me më rizikur gjykimi edhe një herë. Kur gjitha provat jënë, gjitha jënë gjizime, gjitha jënë kamerat, gjithë shka. Nuk po mujë me kuptu. Nuk po mdo këtë gjithka nuk o serioze. Ta shë rasti u këthyë thuaj se në pikën zero. Gjithka shumë e dyshim. Po, ta shë rasti... E dyshim shumë të e dyshim. Po, rasti është këthyër ta shëtuaj se në pikën zero. Qëfar prisni se do të ndodhë të utje? Në presi mende. Unë kam atërëzhu advokatin tim nga me ndërgjimin presë mende që gjykata të reflektoj edhe këqyre trupi gjykus i qële ka marrë këtë vendim të kushin ata persona dhe si është marrë vendimi dhe ta një presëm që advokati jënë të nga përfasoj dhe të zhjithë këtë këshirë këto probleme si do të shkojnë më tutje. Kush ka ndikuar si pasjush në marrën e këti vendimi? Kush ka ndikuar që rastit këthejet në rigjykim edhe njëherë? Po, enden, unë mendoj që ka implikacionet maja në gjykatën e apelit, për arsye se
ta janë njerëz të dy familjet, njerëz të fortë, që kanë edhe njerëz në politikë, po kanë edhe njerëz në drejtësi. Dhe mendoni që kaq të fuqishëm kanë njerëz dhe janë vetë që ta bjenë në shprehje faktin që këtë... Po si nuk mundet më shmeqen kur një njeri me 140 vepra penale nuk ka qenë asë njerë në burg, dhe është liruar, dhe kur nuk ka qenë burg, kurse dhe i dyjt i arbër së dyjt qili në vitin 2005, në vitin 2015 me babën e ti, kam pas kënosje, kurse janë liruar nga të kuza në vitin 2023. Pra janë të fuqishëm aqë shumë? Fakte, sa... këto jo në... Këtu mund në arhiva të përmi, në do më thonë të ka njerë të fort, lidhe të forta, shim politik, shim drejtësi. Unë e kam dhe shimët e mija, po, së familon. Dhe that pak më parë, zotri Osmani, that që jeni duke pritur, sepse vendimin e quajtet skandalos, jeni duke pritur që të dijet se qëfar pëndodhë me rastin, por e përmendet shka razi që do të detyruar një farforme që të merë një përsi për vetë drejtësi në duar tua. Qëfar i bije kjo? Po, si mundet sa shenë njerës në dy kriminera të cilë dhe kanë bërë një vrasje më mizore, cilë është edhe në për kamera dhe si jenë të lira ta, kjo është e papranushme. Për familën tonë është e papranushme. Dhe një pytje të fundit, a besoni ta shenë një në drejtësin e këti vendi pas këti vendimi që e ka marrë gjykata e apelit? Unë e deri në fund besoni në drejtësi. Deri në fund besoni në drejtësi që drejtësia nga do të triumfojmë, por me këtë rastin e fundit unë kam disa dëshime shumë të mëdha. Mirë, zotri Osmani, faleminderit shumë për kohën. Kur do akorduam për ta bërë këtë bisedë, më tregua që jeni në Gjermani për çështje personale shëndetësore me bashkëshortën tuaj. Ky lajm sigurisht që e ka rënduar edhe më shumë arsyen dhe gjendjen për cilën ndodheni atje, pasi që nuk është siç e thatë hiç i mirëpritur për ju, por le të presim se çfarë do të vendos drejtësia tutje. Shumë faleminderit për kohën. Ishte babai i Marigona Osmani, të ndjerës Marigona Osmani, 18 vjeçares, që ishte vrarë në mënyrën më mizore të mundshme nga dy të dyshuar, cilët janë akuzuar dhe dënuar, por që ka pasur një vendim për dënimin e tyre, njërit me burg të përjetëshëm, e tjetrit me 15 vite burgim, një vendim që ishte marrë në muajin gusht të vitit të kaluar. Lëhet me njështë që për të historia, akuzuarit në ta, ishte duke ushtëruar dhunë në mënyrë të vazhdueshme, her pas herë, për të menjanuar pengesat për gjatë kohës në akuzuarit. Të akuzuarit Dardan Krivoqa, për veprën penale vrasje rëndë, Ganeni 273, paragrafi 9, nën paragrafi 1.4 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës, i shqiptan dënim me burgim të përjetshëm. Kurit Arba Sediu, për veprën penale ndim, në kryin e veprën penale vrasje rënd, Ganeni 273, paragrafi 9, nën paragrafi 1.4, lidhër me 33 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës, i shqiptar dënim me burgim në kësë gjatë prej 15 vite, në të cilin dënim llogaritet dhe koha kaluar.